Mirë të ndërruar shikues në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi tek COVID-19, specifikisht tek vaksina anti-COVID. Do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me Ornela Ademi nga EMA. Mirëmbrëma, faleminderit Ornela. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Ne sa po kemi transmetuar pak më herët lajmin se Serbia do të jetë i pari vend në rajon që do të marrë edhe vaksinën anti-Covid. Megjithatë, çështja është se Agjencia Europiane e Barnave, nga ku ju jeni edhe drejtoresh ekzekutive, duket se ka disa rregulla strikte. Çfarë po ndodh me vaksinën? Për momentin, vaksina nuk është aprovuar akoma nga Agjencia Europiane e Barnave. Agjencia Europiane e Barnave ka pasur një mbledhje për të pasur dhe një bashkëpunim dhe me ekspert nga agjencia WHO, gjithashtu me agjencin e Barnave në Kanada dhe në Japoni, gjithashtu dhe në Zvicër. Tu është diskutuar diskutuar evaluimi i vaksinës, dhe për momentin gjithashtu komisioni i cili apo komiteti i cili miret me benefit riskun të vaksinës ka pas një mbledhje emergjente të premten, kjo për të parë pra se si po ecën evaluimi nga shtetet e ndryshme, dhe indikacionet tregojnë se të hënën do të miret një vendim, pra do të jepet opinioni i EMA-s për sa i përket vaksinës të Pfizerit, dhe mendohet pra se Komisioni Evropian, i cili jep vendimin ligjor, do të përdori kohën më të shkurtër të mundshme, normalisht një aprovim ligjor me rreth 2 muaj, por Komisioni ka premtuar se ta bëj sa më shpejt që të jetë mundur dhe brenda 2 ditëve, pra 2 ditëve pune. Ademi, çfarë ka ndodhur deri më tani? Pse është vonuar, themi, kjo procedurë? Për shkak të gjithë dokumentacionit apo është vërtetur ndonjë gjë që nuk shkon me vaksinat? Jo, si që e kam shpjeguar, ndoshta edhe më përpara, ky është një proces i cili të gjitha vendet europiane duhet të bien dakord, dhe ekspertët e çdo vendi pra po e shikojnë, evaluojnë dokumentacionin. Ata kanë pyetje të ndryshme për ta kuptuar pra qoftë cilësinë e vaksinës apo për të bërë pra dhe një raport të mirë për sa i përket benefitit të vaksinës dhe risku të ullët që ja do të ketë. Dhe pra ata kanë pasur komentar për sa i përket vaksinës, të cilat ja kanë drejtuar pra kompanisë. Kompania duhet të përgjigjet, dhe vetëm në rast se kompania përgjigjet në mënyrë bindëse për sa i përket komitetit, atëherë komiteti mund të vendosë pra ta të bëjë një aprovim të tillë. Pra duhet të gjitha vendet të bien dakord, në qoftë se vetëm një vend i Bashkimit Evropian nuk është dakord, pra ka pyetje për sa i përket vaksinës, nuk është i bindur për sa i përket benefit-riskut apo dhe cilësisë, atëherë normal ky proces merr pak më shumë kohë. Kjo bëhet sepse siç e ka deklaruar dhe më parë, EMA nuk do të bëjë kompromis për sa i përket cilësisë dhe benefit-riskut, pra raportit benefit-risk të vaksinës. Ndërkohë që indikacionet tregojnë se pak a shumë është arritur një konsensus, përgjigja e EMA-s do të dalit të hënë, pra të hënët miret vendimi nga EMA, dhe i cili më vëndët i përcilet dhe kompanisë dhe vetë pra Komisionit Evropian. Po, në këtë situatë, tek gjitha pyetjet që kanë gjitha vendet e Bashkimit Evropian, nëse i referohemi eksperiencës fillestare të Britanisë Madhe dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që janë vendet të cilat e kanë nisur tashmë vaksinimin sidomos grupet e riskut të parat, duket se ka patur debat sa i përket kësaj vaksine për shkak të alergjisë që ajo krijon tek pacientët ndryshëm. A është kjo temë diskutimi edhe tek EMA sa i përket pikërisht këtyre efekteve anësore? Fatkesish nuk me lejo të plasë rreth kësaj teme, por mund të them në përgjithësi që çdo vaksin mund të shfaqë, çdo vaksin apo çdo medikament dhe përbërësit e ti mund të shfaqin alergjim tek personat kur e provojnë për herë të parë. Kjo nuk është një efekt anësor i pazakont, le të themi,
por normal këto janë mund të themi alergjit apo këto lloj efekte anësore të lehta janë efekte anësore të cilat janë mund të them shumë normale për sa i përket çdo lloj vaksine. Pra kjo vaksinë për sa i përket efekteve anësore të cilat ka treguar deri tani janë efekte anësore pra të cilat çdo vaksinë mund t'i përmbajë, siç është për shembull lodhje, dridhje, temperaturë lartë, pra këto janë efekte anësore që çdo vaksinë mund t'i ketë. Pra jo vetëm vaksinë e COVID-19-s. Kështu që nuk besoj se ose mund të them se kjo nuk është një nga arsyet që vaksina provonon të aprovohet nga EMA, si që tregova dhe më përpara është për sa i përket procesit. Pra duhet të 27 vende të bien dakord. Gjithashtu është kërkuar që sepse votimi do bëhet me shumë mic vote, pra vendimi bëhet me shumë mic vote, është kërkuar nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian të japin një arsye legjitime për sa i përket aprovimit apo mendimit të tyre pozitiv apo negativ. Mendimi i tyre do të bëhet publik pra nga EMA, pra mendimi i çdo shteti dhe pse ata mendojnë se kjo duhet aprovuar apo jo, kjo do të publikohet në ditët në vijim në websajtin e EMA-s. Kështu që mundi ndjekim të gjithë arsyet, pra përse çdo vend e Bashkimit Evropian ka vendosur të aprovohet apo të refuzohet kjo vaksinë. A është e sigurt kjo vaksinë, Ademi? Për sa i përket dokumentacionit që kompania ka paraqitur, kjo tregon se është e sigurt, është një vaksinë e sigurt. Siç e kam treguar më parë, EMA nuk do ta aprovonte kurse si një vaksinë e cila nuk është e sigurt. Prandaj dua t'i bëj thirrje të gjithëve që nëse EMA aprovon këtë vaksinë, atëherë duhet të jenë të sigurt që kjo vaksinë nuk ka efekte anësore shumë të rënda ose kanë efekte anësore minimale. Pra benefiti është shumë më i madh se sa risku që kjo vaksinë mund të shfaqi. Këtu bazon dhe EMA pra atë evaluimin e saj. Atë po shikon që risku që më fal që efekti të jetë shumë më i lartë se risku. Kështu që po, do thoya që vaksina është shumë e sigurt dhe nuk duhet të friksohemi të marrim vaksina, sepse vaksinat janë ato që do të parandalojnë që kjo pandemi pra të vazhdojë dhe më të zgjasë kaq shumë. Dhe në këto kushte, do të thotë që secili nga ne duhet ta marrë këtë vaksinë pa asnjë lloj hezitimi? Do të them që kjo vaksin vlen për sa i përket të pak të vaksinës së Pfizer që është e parë që do të vinë në treg, vlen pra për moshat nga 16 vjeç e sipër. Për sa i përket popullatës pediatrike, pra popullatës të fëmijëve, kjo nuk është e testuar dhe nuk ka dhënë akoma efektin që duhet të japi, prandaj nuk rekomandohet në persona 9-16 vjeç. Gjithashtu nuk ka studime për sa i përket grave shtatzan dhe grave që japin gji, prandaj kjo nuk rekomandohet për sa i përket kësaj popullate. Ndërsa përsa e përket Moderna gjithashtu nuk rekomandohet në moshat 18 vjeç e sipër, nuk rekomandohet pra në moshën pediatrike për faktin se jo sepse mund të jetë rrezikshme, por për faktin sepse nuk janë bërë akoma studime në këtë grup mosh. Studimet në fillim pritet pra që kjo vaksinë të mirë nga të rriturit dhe më vonë do të ndoshta do të bëhen dhe studime klinike në popullatën pediatrike. Gjithashtu e Modernës nuk rekomandohet dhe në persona që të cilët kanë probleme pra me gjakdedhjen apo hollimin, që marrin medikamente për hollimin e gjakut, dhe gjithashtu në disa pjesë të popullsisë e cila ka imunitet të dobërt apo merë medikamente autoimmunare që ullin imunitetin. Por ndryshe kjo rekomandohet në gjithë pjesë në grupë moshat e tjera, të kemi parasysh një gjë që nuk do të kemi frikë nga efektet anësore. Efektet anësore kanë absolutisht të gjitha medikamentet. Ajo që duhet të jemi të sigurt është që benefiti është shumë herë më i madh se sa risku, sepse të marrësh vaksinën dhe të mbrohesh nga virusi është një benefit shumë më i lartë se sa një, le të themi, një temperaturë lehtë
cili është një nga efektet anësore që kjo vaksin mund t'i japë, apo një form lodhje, apo një form marje mensh, apo dhimbje koke që është kalimtare që kjo vaksin mund t'i japë. Gjithashtu, kur një vaksin tregon efekte pozitive, pra arrin rezultatet e duhura në fazën e tre klinike, që është faza përfundimtare para se një vaksin të dërgohet për t'u aprovuar, atëherë do të thotë se efektet anësore të rrezikshme janë shumë të pakta dhe shumë mundësi e vogël për të ndodhur pas aprovimit. Ademi, me njerë pasi EMA të bëjë certifikimin dhe aprovimin, cila do t'i e shtetet, cilat do t'i jepet drejta për ta marrë me njerë këtë vaksinë? Pra si do t'jesh përndarja? Po, atër Komisioni Europian ka bërë një kontrat prej 2 miliard vaksinash, të cila do të shpëndajet në një kohë të barabart në të gjitha vendet e bashkimit e Europian, dhe kjo do të shpëndajet në basë, pra në mënyrë të një trajshme përsa e përket popullsis të çdo shteti Europian. Ndërsa përsa i përket Shqipërisë këtu, dhe doja të informoja dhe për diçka se Shqipëria nuk është e varur për faktin thjesht që të sqaroja pra një nga tres në është aktu, edhe pse EMA nuk e ka aprovuar vaksinën, Shqipëria nuk është e varur, pra nuk është pjesë e strukturës europiane për aprovimin apo certifikimin e vaksinën, Shqipëria vetë mund të marrë vendimin e saj për ta aprovuar këtë vaksin, pra e pavarur nga EMA. Pra Shqipëri nuk e pengon askush që të siguroj disa dozat të vaksinës. Pra Shqipëria në qëfëse ka marveshje me kompania, për qëfëte dhe me vendet fshinje për të ndimuar për të marrë disa dozat të kësaj vaksinë, nuk e pengon askush. Nërkoj që në bashkim në Europian, të shtete, si që thashtë në përpar, Komisioni Europian kam për marveshje me 6 kompanit të cilat tashmë të regojnë se kanë pra do të aprovojnë ka një vaksin të sukseshme dhe do të marrë për rreth 2 miliard doza nga këto qeshtë kompani. Ndërko, teksa ka debate të shumë dase përket vaksinës, ju personalisht do t'ja sugjeronit familjarve tuaj këtë vaksinë? Normalisht do t'ja sugjeroj familjarve të mi, unë do t'a bëj dhe vetë vaksinë, unë t'a bëj dhe publikisht. Për të gjithë, unë vete kam lexuar dokumentacionin, dhe vetë kam qenë e pranishme në të gjitha bisedimet që komiteti ka bërë përsa e përket vaksinës, gjithashtu dhe në bisedimet që vendet e tjera kanë bërë përsa e përket shqyrtimit dhe vendimit që kanë marë, dhe absolutisht do të sugjeroja të gjithve që ta marrin vaksinës dhe shumë herë me rrezikshme mos ta marrësh vaksinës dhe të riskosh pra të infektohesh nga virusi, sepse është një virusi pa parashikueshëm, asnjëherë nuk i dihet si do të reagoj organizmi i çdo personi. Normalisht, kjo varet dhe, pra jo, njështë do të marrin vaksinën për varet dhe sa e pranishme është pra vaksina, sa available është vaksina në Shqipëri, për shembull. Por shoh që ka një hezitim nga shumë shqiptarë. Kjo nuk është vetëm në fakt nga shqiptarët, por është dhe nga shumë njerëz të tjerë në vendet tjera të botës. Thjesht duam të sigurojmë që vaksinat shpëtojnë jetë. Nuk ka pse ka një frikë të tillë për vaksinën, ndoshta portalet apo mediat sociale kanë ndikuar keq për sa i përket vaksinave duke friksuar popullatën, por unë personalisht i rekomandoj të gjithë në që se kanë mundësi të marrin vaksinën, të marrin të vaksinë. Atëherë, do të thotë që kjo vaksinë ka kaq siguri sa të mos transmetoj COVID-19 më pas? Po, atëherë, pasi vaksina merret, pasi merret doza e dytë e vaksinës, atëherë personi është i mbrojtur vetëm pasi ka ndenjë minimumi 7 ditë, pra vetëm pas 7 ditëve të dozës së fundit. A vetëm atëherë mund të themi se personi është i mbrojtur? Po, personi mund të reinfektohet, por do të thotë se pra reinfektimi ndodh, mund të ndodh disa herë, por kjo duke marrë vaksinën, kjo bën që simptomat të kalojnë shumë lehtë, pra dhe që vetë personi të
ketë një imunitet të përgatitur, që mund ta luftoj shumë lehtë infektimin, duke në një mënyrë të tillë ta nuk tregon, mund mos tregoj asnjë lloj simptome të dukshme pasi e ka marrë vaksinën edhe është riinfektuar. Pra në infektimi mund të ndodhë, por thjesht vetë personi që e ka marrë këtë vaksinë, organizmi i është i përgatitur, kështu që mund ta luftoj shumë lehtë infektimin dhe nuk do të ketë shenja apo simptoma nga ky infektim. Dua të tregoj edhe diçka për sa i përket mënyrës se si ruhet kjo vaksin, pasi që dini vaksina e Pfizer dhe e Moderna duhet të ruhet në temperatura shumë të ulta. Është shumë e rëndësishme të dimë se për shembull ajo e Pfizer mund të ruhet deri në 5 ditë në një temperaturë frigoriferi normale. Gjithashtu mund të ruhet deri në 5 orë në temperaturë dhome ose në temperaturë deri në 30 gradë Celsius. Por është shumë e rëndësishme që nëse që nga momenti që vaksina është shkrirë, pra nuk duhet të ringrihet përsëri dhe që nga momenti që është holluar nuk duhet të ringrihet përsëri, por duhet të përdoret brenda 6 orëve. Kjo është shumë e rëndësishme për personelin mjekësor të jetë në dieni, gjithashtu dhe për të gjithë ata që marrin vaksinën apo kanë mundësi ta porositin në mënyrë private. Ademi, nëse një pacient i shëruar nga COVID-19 fiton një farë imuniteti që shkon ndoshta deri në 6 muaj, atëherë sa do të jetë nëse marrim vaksinën anti-COVID? Sa do të jetë imuniteti që na lë kjo vaksinë? Ajo është, më thani, më gjoni? Po. Po, ju gjë. Ademi, me sa duket kemi një shkëputje për shkak të internetit, megjithatë regjia na ndihmon të rivendosim edhe njëherë komunikimin. Jemi pikërisht me përfaqësuese të EMA. Po, Ademi? Po, më falni për ndërprerjen. Atë pyetja ishte 6, po, akoma nuk është e ditur se sa kohë mund të zgjasë, sepse çdo gjë varet edhe nëse ndodhin mutacione në virus, por akoma nuk është e ditur se sa kohë mund të zgjasë kjo mbrojtje nga vaksina, kështu që nuk mund të themi asgjë me siguri për momentin. Ndërkohë, për ta mbyllur bisedën së bashku, ndalemi në pyetjen e fundit, derisa pra pas sa aprovimit të EMA-s, deri kur mund të themi se i gjithë globi do të jetë i kompletuar me vaksinën dhe ne ndoshta do të na duhet të rinisim jetën nga e para, pra sikundër ishim përpara koronavirusit. Atëher dozat e para vendet e bashkimit evropian do t'i japin në fund të dhjetorit pra tek pacientët, nëse pra gjithmonë EMA do t'i japi opinionin pozitiv dhe mendohet që deri nga pranvera grupet të cilat janë në rrezikshmëri, shumica prej tyre do të vaksinohen dhe shpresa është që deri në verë pra të gjitha ata që i përkasin grupit të rrezikshmërisë të jenë vaksinuar. Pra duke arritur që një pjesa më e madhe apo pothuajse të gjitha ata që janë në grupin e rrezikut janë vaksinuar, atëherë normal dhe masat të cilat kam çuar dhe në lockdown, ato do të mendohet pra të jenë jo kaq të forta sa janë në këtë moment, dhe por prapë mund të them se ka probleme për sa i përket prodhimit në masë të këtyre vaksinave, kjo sepse duhen dy doza, nuk janë kompanit nuk i kanë të gjitha kushtet dhe mundësit për të krijuar kaq shumë doza dhe për një kohë kaq të shkurtër. EMA është në komunikim me këtë kompani për t'i dhënë mundësinë dhe kompanive të tjera të cilat nuk e kanë certifikimin e kësaj vaksine për të prodhuar dhe ata këtë vaksinë, por normalisht kjo është në diskutime sipër, nuk është vendosur asgjë akoma për faktin sepse kompania e cila e merë certifikimin përsa e përket vaksinës, ajo ka një patent prej 10 viteve dhe mbetet si e tile vetëm një kompanije cila mund të apëdoj të vaksinë. Pra, tu duhet bashkëpunimi i kompanive farmaceutike dhe, si të themi, their goodwill, pra dëshira e tyre e mirë për t'ja dhënë formulën e tyre kompanive të tjera të cilat nuk e kanë këtë formulë në mënyrë të tillë, pra që të ndihmojnë prodhimin sa më të shumë, që sa më shumë persona ta marrin në një kohë sa më të shkurtër këtë vaksinë në gjithë globin.
Ornella Ademi, ju falenderoj shumë për këtë bisedë dhe për kohën tuaj. Uroj punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit.